për të gjitha që po na ndjekin në këtë moment, përbërësit ose mbështjellset pa kimikate të ndryshme dhe komplet bio, pra me dreza dhe bim. Xheli, pra sepse në momentin që hapet, pra kjo fashë termike ka xhelin, e cila po thithet njësh me lëkurën dhe ky xhel është i përbërë nga fukus dhe guarana, duke u bashkuar sigurisht me drezat ivy apo horsetail që i quajmë ndryshe dhe vajin e jojobës, e cila të jep ndjesinë dhe kënaqësinë në momentin që vendosim mbështjellsen rreth barkut.